shfarosja e shqiptarve nga kryqtarët Athinofanarit, veçanërisht i atyre musliman qamri, ka qenë hershme dhe para përgatitur. Ajo i ka rënjit në vet genin grek. Ajo ka qenë shfaqur botërisht me të regërsim, sidomos me lindjen e shtetit grek më 1829. Atëherë tërë qamrit musliman të vendosur në Peloponez dhe shqiptarët të tjerë të besimit musliman u përpin tërësisht, shpëtuan vetëm disa qindra që si ka pëndot. Njëri prej atyre shembujve rrënqetës ka qenë edhe ai që ndodhi Qamil Bej Korintit, njërit nga burrat më me ndikim në Krejt Moren, pasanik i madh prej Salicës, fshat në malsinë lindore të Gumenicës. Ai prej shumë vitesh më parë ishte vendosur në Korint. Llogaritarët e ekonomisë tij kishte punësuar një grek, ky i qëndronte tërësisht i prunjur, kurse fshehurazi vepronte me pabesi. Në njërin prej mëngjeseve kur pinte kafen Qamil Bej Korinthi e pyeti: "More Hristo, flitet se kur janë ngritësit grek janë afruar prapa malit, ti a ke dëgjuar gjë?" Hristoa, donë se me ta ishte në lidhje të ngushta prej kohësh edhe në djeni të gjithshkaje, për më tepër se nga pasurie Qamil Bej Korinthit, kushe disa heru kishte dhe në fshehurazi, shumë atë më dha, lira shari, qetë qetë ju përgjit. Habitem bej, me mëndjen tënde, si mund të besosh që rrepacaktes batharakët grek të kenë guxim të afrohen Korintit? Pas pak ditësh kur Qamil Bej Korinti pinte përsëri kafen e mëngjezit, tok me shërbëtorin e pabes grek, paset atë pjetë faqes malit po zbristin vargan me flamur grek e duke kënduar kryengricit. Te jeti habitur dhe shumë i shqetësuar, Qamili e pyeti prap shërbëtorin e vetë: "Ha More Hristo, që janë ato që varen poshtë plajs malit?" Hristo po qetë ju përgjit: "Komitet grek bej," dhe në vazhdim shtoi: "Po zotërët e mosën të rëndit, mos ki frikë, se nuk të gjën gjë për gjëje. Të të qoqje do të marru në grua, vajzën e madhe filan kapedan, të mesme në filan kapedan, e të voglën fatimen filan kapedan. Do ndërojmë edhe dinin e t'i kthejmë ka ure, do të mësojmë edhe greqishten e do t'i bëjmë greke. Për zotrin tënde ç'të keqje ka?" Qamil Bej Korinthit te jeti revoltuar i tha: "More Jezit, po ty dhe familjen tënde prej aq vitesh ju ka mbajtur jo vetëm frymën me bukë, por edhe me që ka dashur zemra, e ti ke përfituar nga përzemërsia ime për të më ngërën kokën." Hristoa, si zakonisht ju përgjit: "Edhe që prej 10 brezave të na kesh mbajtur përsëri, dushman të kam patur." Qamil Korinthi nxorri goburën e shkrehu disa herë mbi të dhe e përplasi të vdekur në tokë. Tri maçamër të Qamilit që mbante me vete e hipën familjarisht në ilundër, çan në përgjirin e Korintit, por përballë Lepantos ndeshën me ilundër komitësh grek. Në përfundim të kacafytjes trup me trup, edhe pse dolën mundës, shpëtuan vetëm disa prej tyre dhe vajzë e vogël Fatimeja. Tërë të tjerët përfshi edhe vetë Qamil Bej Korintin u vran. Trimat e pak që shpëtuan më në fund të arritën të merrnin anën e detit dhe u ngjitën në fshatin Salic. Kështu që shtazërit greke ndaj shqiptarëve musliman, kryesisht atyre çam, ka qenë të paramenduar edhe të parapërgatitura me kohë. Për të arritur ku a kishte ënda, ku rrinte për herë mendja, pushtetarët grek gjithsa herë kujtonin se u pati ardhur zogu në dorë, derdhin ushtrinë greke drejt veriut. Këtë bën më 1854, 1878, 1897 dhe 1912. Çdo çam musliman që kapnin e thënin ose e bënin shosh me plumba. Të tri herët e para, kryesisht turparmate e tret me qendër një anin, tok me qendra qamër dhe lebër të armatosur, u thyen të brinjët dhe i bëndet të jam bathin me bish në tërshal, grekri. Mirë po kjo arrihej me jo pak luftar osman, turki dhe shqiptarë që flijoheshin. Kjo vërtet dëshmohet edhe në këto vargje. Të gjuma më të gjuma ndodhi e shkret të hata, mulla Qemali u vrat të kide i si e shdërha, në beden në mbi kala. Armatat flakeshin jashtë vendit, por që kishin lën pas, shkurum behi, kindra familje qamësh me vaj e lot. Plagët e qelura në viset, ku ato shkelin ishin lemerice, në natjanin të bit, nuset burrat, motrat të vëlezrit, fëmijët jetin vajtonin etrit e tyre. Kësaj plagë ajtë me ruë se ishtohej edhe shkrumbimi shtëpive, grabit je mali, pra vendi zhytej në mjerim e varfërit të thellë. Qamëria, si edhe tërë Shqipëria, ishte në pushtetin Osman, po grekrit në përmjet priftërinjive, mësuesve të shkollave greke, avokatve, mjekve dhe në punësve të ndryshëm shtetërore privat. Në qytete dhe fshatra, krijoni shoqëri organizata të tjera të fsheta, të tilla kanë qenë shërbimi fshet ushtara grek apo bashkimi e pirotik. Me anë në tyre nëziste dhe armatos të shqiptarët e krishterë kundër atyre musliman, armët e municionet nga korfuzin atën zbriteshin anë detin e qamëris, tavant e kishave ishin shndruar në depo veçanërisht të pagjetshme. Në mbështetjet dhe primtarisë tyre në qamëri dhe rrëth janinës fuste qëta andartësh,
të qeta komitës ishin përbëra prej kusarës gjakpirës nga më të të mërshit. Të qeta unë grenin mendje shqiptarëve të krishter vendas dhe i bënin bashkvepruës në vrasje, grabitje dhe gjithfar ligësish. Me porosit atyre shoqërive dhe organizmave, qetat në fjallë rrët vitit 1900 bran njërin nga më të rëndësishmit e parësis konispolite, Alit Bilal Dalani, po aso kohë në afërsit margëllit që të bran hafës me tatë Topolën, në pazarin e Pleshavicës vran Hasan Idris Mustafan dhe Selim Mehmet Isaj. Në afërsit filatit vran Halil Muharrem Mustafan, në rrugën Janin Paramithi vran Kasëmbeu. Një shfaqje e kësaj veprimtarie e cila quhej arritje dhe bëhej e tregohej me krenari, ishte grabitje baktive. Tufat tëra kaloheshin nga ndeti Jonit në ato tregjeve evropiane. Kjo tregon se në fshatin e vet Kastriz, strehoj i cili do që vriste një musliman, prej andej fshehura zi dërgohin Korvus. Autori Ibrahim Hoxha, të cilit po i referohem, sjell detaje interesante. Kiqo e Nikol Trandafili vran Tahir Durrahmanin, kiqo Vasilje Kozoj vran Mazje Durrahmanin, Theodori Lakua vrau në Gumenic Recep Sulejmanin dhe një tjetër musliman. U strehua tek Ikunati, Vasil Shtrungari në Shulash nga u kalua në Korfus, Luk Thomaj nga Plotareja vrau Saliko Musan, u strehua në Grikhuar nga u kalua në Korfus. Hedhja në Korfus bëhi nga lundërtari Spiro Gjauri prej Korfuzi, i paguar dhe i ngarkuar posaçërisht për atë veprimtari. Shikoni pra, shqiptarët vrasin shqiptarët, sepse me shtyre është futur dinakria dhe pabesia greke. Në shkresën me datë 14 nëntor 1912 që Kostadin Baratasi, guvernatori Korfuzit, ja dërgon Ministris Punëve të Brendshme në Athin, i thoshte se para pak ditësh në malsin lindore të filatit, qetat e Spiro, Kremidhës dhe krerve tjerë vran telegrafonistin Halil Bigjon nga filati dhe shtat filroj të shoqërues ti. Pa të qetat pas nesrën bion të aji, në prit në zënë gurin e kuq kishim vrar 80 tjera gjin që po ktheshin nga janina në filat. Në vitin 1912 në Qamëri, njësi të ushtarake dhe andarte greke përbaleshin vetëm nga rrëth 3.000 luftar qamër të jashërbimit të ushtarak. Të armatosur sa për t'i quajtur të atil. Kjo të shmohet nga letre datës 27 djetor 1912, kje generali Hamdi Bej Margëliqi, komandanti mbrojtësve në Brezin Jugor, i ka dërguar kryeministrit qeverisë për kohshme në Vlorë Ismail Kemalit. Ka 8 ditë që po luftohet deri brenda në qytete. Në vend të shumë burrave me emër gjithanjetën po shtrëngohen të rendin grad, kurse në letrën e datës 22 janar 1913 dërguar po Ismail Kemalit, a i thoshte, Qamëria ndodhet në gramat e fundit. Në mbështetjet kërkesave të general Margëliqit në ndim të mbrojtësve në Qamëri, arritën një kosisht dy taborre, njëri dërguar nga Delvina prej Komitetit Mbrojtja Kombëtare dhe tjetri nga Janina, i dërguar prej Ali Riza Pashajit, komandanti armatës perëndimore, i cili sapo kishte mbritur në Janin. Arritja e tyre në Qamëri e Janin mundsoi vazhdimin e mbrojtjes së vendit edhe 3 muaj tjerë. Sado që në kushte rrëfimi dhe përpjestimi trupave e armatimeve ishte i jashtëzakonshëm, më 7 mars 1913, ushtria greke arriti të pushtonte Janinën dhe pas pak ditësh edhe Qamërinë. Faleminderit.